Shuhet të moshën 68 vjeçare këngëtari grek me famë botërore Demis Roussos. Roussos u nda nga jeta në një spital të Athinës ku ndodhej i shtruar prej disa kohësh. Ai shiti më shumë se 60 milion albume dhe u bë i dashur për publikun veçanërisht për këngët Forever and Ever dhe Goodbye, që u shndrua në hitet të viteve 70 e 80 të shekullit kaluar. Miqtë të tij dhe emrat e njohur të artit në Greqi shprehen ndihmën për humbin e këngëtarit me zot mrekullueshëm dhe vlerësuan atë si një mik të mirë. Roussos e nisi karrierën në moshën 17 vjeçare dhe ishte pjesëtar i grupit muzikor Aphrodite's Child, që realizoi 3 albume. Ai u largua më pas për të ndjekur karrierën solo dhe u ngjit në kryet e klasifikimeve botërore të muzikës.